Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se Kosova është e përgatitur të qëndroj kundër një sulmi të mundshëm nga Serbia. Në një intervistë për Reuters, ai tha se Kosova nuk duhet të përjashtojë që politika agresive e Beogradit mund të shndrohet edhe në një sulm kundër Kosovës në një mënyrë apo tjetrën. Ne jemi vigilent, por jo të friksuar. Nuk po them se do të na sulmojnë këtë javë ose në vijim, por do të ishte krejtësisht e papërgjegjshme të përjashtohej mundësia e rritjes së tensioneve dhe konflikteve të reja, tha Kurti duke shtuar se përhapja e luftës është interes i Rusisë. Për tendenca destabilizuese të Serbisë në Kosovë ka folur dje edhe presidentja vendit Djosa Osmani. Në një takim me ambasadorin Austrisë në Kosovë, Osmani ka kërkuar që Bashkimi Evropian të jetë më i zëshëm karshi tendencave destabilizuese të Serbisë në vendin tonë e rajon. Teksa diskutuam për zhvillimet e fundit në veri, bëhet e ditur se presidentja Osmani ka ritheksuar se institucionet e Kosovës janë të përkushtuara ta vazhdojnë koordinimin e plot me partnerët ndërkombëtar, ashtu si që janë koordinuar edhe deri më tani. Për një marveshje të mundshme finale mes Kosovës dhe Serbisë, kryetari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, ka përmendur tri zhvillime që mund të sjellin këtë marveshje. Ai përmes një postimi në Facebook ka thënë se duhet një komunikim intenziv mes institucioneve të Kosovës dhe Quintit, qëndrime të përmbajtura dhe jo retorik luftnzitse. Po ashtu si pas ti, udhëhecit e BE-s duhet t'ja dorëzojnë agendën e dialogut Kosovë-Serbi presidentit Amerikan Biden në mënyrë që t'i ftoj liderët e të dyja vendeve për marveshën finale për njohje reciproke sa më parë. Çmimet e energjisë elektrike mund të rriten këtë vit dhe kjo tani më nuk është vetëm hamendësim. Edhe zyrtarisht ZRE ka konfirmuar se ka pranuar kërkesën nga KECI për rritje të tarifave. Ndërsa qeveria e Kosovës nuk i ka komentuar këto, por ka paralajmëruar dimër të vështirë si dhe mungesë të energjisë. Andaj qytetarët janë ftuar të kursejnë teksa janë darë 40 milion euro për kostin. Dimër të vështir ka paralajmruar Ministrja e Ekonomisë Artane Rizvanoli. Ajo tha se vështirësit që do t'i ketë Evropa do të ndikojnë edhe në Kosovë për shkak të nevojës për import të energjisë. Ne jemi duke i ndërmarë të gjitha masat që janë të nevojshme dhe të realizueshme brenda një periudhe të shkurtër. Si që dim, masa në të cilën ne ndikohemi si shtetë varet në mas të madhe nga ajo se sa jemi në gjendje të prodhojmë energji elektrike vetë dhe të mbulojmë kërkesën me energji vendore dhe sa më pak që importojmë, aq më pak do të ndihmojmë. Rizvanoli foli edhe për 40 milion eurot e ndara për të shlyer obligimet që KOST ka krijuar si shkak i devijimit të energjisë në rrjetin interkonektiv. Ku gjatë vitit kemi shkaktuar imbalancet të mëdha ndaj sistemit interkonektiv, ku një sasi e energjisë është tërhequr në mënyrë të pa autorizuar nga sistemi interkonektiv i Evropës, janë krijuar obligime të cilat duhet të shlyhen dhe të cilat janë e domosdoshme të shlyhen në mënyrë që marveshja e kyqes të mund të vazhdoj. E pyetur për zbatimin e udhërrëfyesit për energji, Ministria e Ekonomisë tha se Kosova ka bërë të gjitha përpjekjet për realizimin e marrëveshjes, ndërsa ngjecjet janë kryekput nga kompania Elektroserver. Ndërkohë, kryeministri Abdullah Hoti ka kritikuar qeverinë për ndarjen e 40 milion eurove për kostin. Ai tha se menaxhimi i sektorit energjetik në vend është bërë kaotik. Hoti pyeti se me çfarë plani janë ndarë këto mjete dhe pse nuk është konsultuar kuvendi si që është vepruar vitin e kaluar. Si pas ti, ka mungesë të vendimeve adekuate dhe se kompanit kryesore Kesko, Kec, Kek dhe Kost kam borgje ndaj njëra tjetërës dhe janë në një situatë te për të vështirë për të përgaditur për dimër. Në afat të gjatë, deputeti LDK-s tha se furnizimi me energji nuk zgjidhet me bateria, por me ndërtim të kapaciteteve të reja të cilat mund të jenë me qymyr ose me gaz.
Flasim tani për shëndetësi në vend, ku pothuaj se çdo ditë pacientët përballen me mungesa të barnave. Këtë më së shumti po e ndjejnë pacientët me kancer, terapia të cilëve është më shtrenjta për t'u siguruar. Madje ata thonë se shpeshherë në mungesë të kësaj terapie, e cila do duhet të jepej falas, detyrohen ose ta blejnë vetë mijëra euro ose ta sigurojnë nga familja e ndonjë pacienti i cili nuk i ka mbijetuar kësaj sëmundje. Blerim Ademi ka një vit që trajtohet në Institutin e Onkologjisë. A i thot se gjatë kësaj kohë për sëmundjen e tij vazhdimisht ka mungesë të barnave, çmimi të cilave është mjaft i lartë. E vështirë për të ishte edhe mundësia e sigurimit të medikamenteve, madje në një rast thot se mori terapin e një pacienti që nuk mbijetoi. Unë bronat i kum ble, do me thonë, fej ditë të stuar, i kum ble krejt vetë, edhe këta nuk kanë mujtë mundi mu me bona kurgjë. Ka vdek të një person, ka vdek, dhe i nuk është më gjallë, i kam tepruat i nga dy pako, dy kotia, ato dy kotia i ka sjedhë në spital, edhe ato nuk i ka marë kërkosh ato dy kotia, që ato kotia me janë sjedhë muhe. Sepse një koti e ka shmimin shumë shtrejt, 1.000 euro kushtan vetëm për 6 dit. Në me thonë, 4.000 euro në mujtë shkojnë dhe në 6.000 euro i loqe. Onkologu Faton Sermagjaj thot se aktualisht furnizimi me barna të listës esenciale është rreth 85%, për i tyre mungojnë kryesisht citostatikët e zakonshëm. Vazhdimisht kemi problem me barnat të cilat kanë një kosto më të lartë, për vetë faktin që kanë një çmim më të lartë, edhe në momentin që janë futur këto barna në listën esenciale, mu për shkak të kostos së tyre të lartë, janë futur vetëm për një numër të caktuar të pacientëve, sepse nuk ka pasur mundësi që të përfshijnë gjithë pacientët. Ndërsa Drejtoria e Shërbimit Spitalor Klinik Universitar sqaron se janë duke punuar intensivisht për të hartuar protokollet unike në bazë të cilave do të bëhet trajtimi i pacientëve të Institutit Onkologjik. Po ashtu në përgjigjen e tyre me shkrim, thuhet se përshkrimi i terapisë do të bëhet vetëm përmes konsiliumeve mjekësore. Numri i pacientëve në ditë në Institutin Onkologjik arrin deri në 200, shifër kjo që nga mjekët konsiderohet e lartë krahasuar me numrin e popullsisë. Të nderuar shikues, ishte kjo etëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9:00. Bashkë, miru pafshim.